28 mijë të rinj përmbyllën provimin e dytë të maturës shtetërore, ato të gjuhës shqipe dhe letërsisë. Ky test konsiderohet ndër më të vështirët nga maturantët dhe veçanërisht pyetjet e letërsisë. Këtë vit shkrimtari zgjedhur nga hartuesit e testit ishte nga letërsia botërore. Tragjedia Hamleti e Shakespeare-it ishte pjesa mbi të cilën u ngritën pyetjet me shtjellim dhe me alternativa. Pas 2 ore gjysmë në provim, të rinjt na treguan për vështirësinë e testit, por edhe për esenë që këtë vit i dedikoi familjes. Ishte gjuha apo letërsia më e vështirë? Letërsia. Letërsia. Po. Kishit të Shakespeare-in, Tragjedinë e Hamletit? Po. Kemi zhvilluar dhe në konsultime dhe domethënë kush ka qenë konsultime? I ka bërë paka shumë njëjtat pyetje. Mendoj që gjithmonë letërsia është për ne më e vështirë. E patë të vështirë me esen? Mori më shumë nga se gjithë tjerat kohë. Pa çka se ishte për familjen, duhet ta strukturosh mirë. Na kishin dhënë dhe një kuotë, në qoftë se mund ta them, të një autori të kaluar, prandaj dhe duhet i përmbahesh pak idesë që ka përcjell ai. Dalja e tezës në rritet sociale 30 minuta pas nisjes së provimit tashmë është bërë e zakonshme. Të rinj duke se janë mësuar me këtë fenomen të përvitshëm dhe thonë se kjo nuk u ndikon në rezultatet e provimeve. Jeni në dieni që doli teza 30 minuta pas provimit? Jo, thënë drejtën jo, se i kemi lënë telefonat diku jashtë. Do tha ty brenda. Mund të më tregosh pak në momentin që hyni në provim? Në orën 10 hapet teza? Po, shpërndahen tezat, firmosim që e kemi marrë dhe kaq. Kini komunikime njëri tjetrit? Jo, as pak. Jo, nuk lejohet. Ministria e Arsimit ka dënuar sërish publikimin e tezës në rrjetet sociale, ndërsa thekson se ky akt nuk cënon provimin e maturantëve. Matura shtetërore këtë vit po zhvillohet në 124 shkolla të vendit dhe monitorohet nga 2900 mësues. Pas pak ditësh pritet të shpallen notat e gjuhës suaj, ndërsa më 18 qershor do të zhvillohet provimi i radhës, ai i matematikës, dhe më 24 qershor testi lëndës me zgjedhje.